Skopi ditor e hën 1 maj 2023. Dashi. Në çift do të jetoni momente pasionante me partnerin. Planetët do të krijojnë dhe një ambient mjaft romantik dhe të këndshëm. Shfrytëzojeni. Beqarët të mbështetur nga yjet do të kenë një takim mjaft të rëndësishëm dhe stimulues. Duhet të keni më tepër besim tek vetja juaj. Situata financiare do të jetë shumë e mirë dhe ju do të bëni transaksione për të konsoliduar të ardhmen tuaj. Demi. Edhe pse nuk do të ndiheni shumë mirë gjatë kësaj dite, kjo nuk do të ketë pasoja në lidhjen tuaj. Mjedisi yjor do të përforcoj marrëdhënien që keni krijuar dhe do t'ju sjellë mjaft lumturi. Atmosfera do të fillojë të mbrohet mjaft. Beqarët do të jenë fizikisht në formë të mirë dhe do të tërheqin mjaft persona pas vetes. Sektori financave nuk do të përbëj problem dhe gjithçka do të jetë mjaft e stabilizuar. Binjakët. Planetët do të jenë të pozicionuar në jetën tuaj sentimentale. Do të bëni gjithçka që lidhja juaj të shkojë më së miri dhe të mos lindin debate të kota. Sqarojini dhe keqkuptimet që keni pasur. Beqarët do të ndihen të privilegjuarit e ditës duke qënë se emocione do të jenë shumë të mëdha. Fati do të vi edhe në planin financiar. Ata që luajnë lojra fati do të jenë të privilegjuar, tentoni. Gaforia. Marrëdhënia me partnerin tuaj do të jetë mbushur me ngrohtësi, bashkëpunim dhe përkëdhelje. Për të vetmen gjë që duhet të bëni kujdes është impulsiviteti i tepruar. Kontrolloheni veten. Dita për beqarët do të jetë euforike. Do të jeni mjaft charmant dhe kjo do të shtojë mundësitë për takime. Sa u përket financave, mundohuni të tregoheni më të arsyeshëm dhe mos ndërmerrni më shumë se sa duhet rreziqe. Luani. Rreziku për të patur keqkuptime në jetën në çift sot do të rritet. Duhet të mendoni dyfish për të ruajtur dialogun dhe bashkëpunimin. Nëse jeni pa preokupime në planin sentimental, fati do t'ju buzëqesh, por për aventura. Mos i lini këto mundësi t'ju ikin sepse asnjëherë nuk i dihet. Ditë përgjithsisht e mirë në planin financiar. Ekuilibri nuk do të tronditet as pak nëse ju nuk merrni vendime impulsive. Virgjëresha. Klima në jetën në çift do të filloj të mbrohet më shumë se sa ju mendonit. Të gjitha ta që kanë kaluar vështirësi, do i pranojnë gabimet dhe do të bëjnë më tepër lëshime dhe kujdes. Beqarët nuk do e dinë as vetë mirë se çfarë duan. Kujdes nëse nuk jeni të sigurt, mos hithni as një hap sepse do të gaboni. Falë situatës së mirë financiare, do të mund të merrni iniciativa për të nisur edhe projekte të mëdha. Peshorja. Edhe për ju kjo ditë do të jetë mirë dhe do të përjetoni mjaft kënaqësi kur të jeni pranë atij që dashuroni. Mos lini asnjë moment pa shfrytëzuar sepse do të pendoheni. Beqarët nuk do të kenë një ditë të favorshme. Është më mirë mos tentoni për lidhje sepse do të përballeni me zhgënjime. Yjet do të mbështesin financiarisht. Do të keni mundësi të mira për të rritur të ardhurat dhe për të vendosur rregull. Akrepi. Stuhi dhe ciklone në jetën sentimentale të çifteve sot. Mënyra më e mirë për të qetësuar paksa situatën është të tregoheni të matur dhe të keni shpresë tek përmirësimet. Ju beqarë duhet të merrni masa që të mos bini pre e intrigave të disa personave që kërkojnë të tallen me ju. Duhet të tregoheni më të zgjuar me menaxhimin e financave që gjërat të shkojnë më së miri për ju. Ju mundeni. Shigjetari. Joshi e ngrohtësi dhe humor. Këto do të jenë fjalët kyçe të kësaj dite në jetën tuaj sentimentale. Do të jeni të disponueshëm në çdo moment për të dëgjuar tjetrin dhe për të bërë atë që është më e mira për të dy. Planetët do t'ju sjellin surpriza beqarëve. Tregohuni më të hapur sepse mundësitë do të jenë të shumta. Në sektorin e financave do të keni fat dhe buxheti do të fillojë të ketë përmirësime. Britsjapi. Influenca e yjeve do të ulë sensin tuaj të kritikës dhe do i vini më në pa partnerit tuaj cilësitë dhe të mirat. Kjo do të bëjë që ju të përforconi më tepër lidhjen. Vazhdoni në këtë rrugë. Edhe jeta sentimentale do të jetë e kënaqshme. Për beqarët, dielli nuk do të jetë as i kthjellët dhe as më shumë re. Dilni në përtakime, por mos vendosni më njëherë. Kujdes me shpenzimet sepse financat nuk janë në gjendjen e tyre më të mirë. Ujori.
Perspektiva do të jenë të mira gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Edhe pse nuk do të bëni gjëra shumë të veçanta, do të ndiheni mirë pranë atij që dashuroni. Beqarët do t'i përdorin së tepër mjaftësitë e tyre joshse. Do të krijoni lidhje të reja mjaft simpatike dhe që do t'ju bëjnë të ndiheni si në ëndër. Do të keni mundësi të bëni edhe më tepër shpenzime, duke qenë se financat do të jenë të kënaqshme. Peshqit. Jeta në çift nuk do të ketë asnjë problem. Fati do t'ju buzqesh dhe ata që kanë pasur mosmarrëveshje do të gjejnë mënyrën e duhur për t'i zgjidhur ato. Nëse jeni vetëm, ka ardhur momenti të ndryshoni status. Mos i refuzoni takimet që do t'ju kërkohen. Një ditë e re pa probleme do t'jetë kjo e sotmja edhe në planin financiar. Ka mundësi që disa të marrin edhe shpërblime në punë.